Paradite u hap, por pasdite u mbyll. Kaq kohë pati thirrja e tenderit për festivalin në vendlindje festojmë, që u dedikohet mërgjimtarëve e të cilin po e organizon për hir të parë komuna e Ferizajt. Të paktën, kështu po thonë partitë opozitare në këtë komunë, duke ju referuar shpalljes në faqen zyrtare komunale. Ajo skandaluze që është nga ona e kësaj komune është që tenderit hapet në ora 8 dhe të mbyllet në ora 1. Për matën e kemi marrë dje vesh në faqen zyrtare të komunës së Ferizajt në pjesën e përkurimit. Andaj këto veprime karshikti organizimi që komunës pritet t'i kushtoj afër 400.000 euro e i cili nuk ishte parapar në bugjetin e këti viti, janë të papranueshme për opozitën. Ka dyshime për kurdisi, mund themi, të këti tendere për shka këtë njërës e përshpituar. Prokuria do të mirët urgjentesh me këtë razë. Por krejt këto akuza po i hedhin poshtë nga komuna, që thonë se tenderi është shpalur aqë sa duhet në faqen e prokurimit. Kjo procedur pra është publikuar me datën 4 korrikt të këti viti në platformë e prokurimi. Obligative ligjërisht është që të publikohet në faqen e prokurimit. Madje si pas shërifit, edhe shuma është e duhur për një organizim që nuk do tjetë vetëm për këtë vit. Kemi të bëjmë me 150 dit aktivitete kulturore ku përfshin ngjarje të ndryshme muzikore dhe të tjera, në 6 sezone, verë dhe dimër, në 6 festivale, pra 6 organizime të këtyre festivaleve për 3 vite me radhë. Viteve të tjera, komuna ka organizuar manifestimin veror ditët e mërgatës.